punën. Veçante bërë atë historia, po, po, historia e ti është goxha interesante, kështu që se zeri nëse kemi gati. Po, një djaltor, ke cili e ka ardhë me punu në Shqipëri, mirë po ju vetëm e puna, e gjithë dhe dashuri në Shqipëri, e për gjitha këto do të flasim pikërisht tani. Sezar, për shëndetje. Shëndetje, si jeni? Fillimisht të më trego se që shkoj dita sot, po besoj që edhe në salonin e juj sot më shumë se asnjëherë tjetër ka pas punte, pas parasysh që është ditë feste. Sot është dita dashurie, 14 shkurt, normal që sot vajzat po zbukurohen më shumë edhe kemi më shumë punë. Jemi lodh, por është dita shumë e bukur. E kemi marrë edhe disa trënda filat, i kemi dhënë gjithë klientët, janë kënaqë gjithë. Edhe unë kënaqa për zëre. Po, Sezare, përmenda që tashmë ju në Shqipëri vetë se jeni super i njohur, mirë po i njohur i edhe në Kosovë, po më duke që mezi po presin nga Kosova me arë në Shqipëri, e në kas me realizu termine të kjo. Qështë është kjo jeta në Shqipëri tash? A ja adaptu edhe, a ke mujtë që ndoshta punën të ande tashmë me e këthy në dashurin të ande? Unë kam 6 vite në Shqipëri. Për 6 vite u mësova, edhe jo shumë, pasi kam marrë në Shqipëri për një vit, as një vit nuk e kam baru, e kam gjithë të shurin tima. U mërtova, e bërra një karama, edhe kemi punuar. Do zdo, tani për 6 vite. Sezer, përshëndetje dhe nga unë, Blendi prej pazitës. Historia jotë, në faktë, është gogja interesantë. Erë dhe këtu me punë, më pasë, e njoftove fatin e jetës, a e kështë me ndu ndë njëherë që pikrisht në Shqipëri do të gjeje fatin e jetës? Nuk e kam mëndu të shëndrejten, nuk e kam mëndu asë, edhe kur kam ardhur këtu, nuk e dhja që gjitho gjithë do më shkon të kaqë të mirë edhe do të gjeje dhe shurën time në Shqipëri. Kur kam ardhë qëlimi imi shte do punoj, do të shokë, po nuk u bët do ike, po jo kisha më ndurë që do të gjithë dhe shurin këtu. Por kështu si që kanar gjerat, ishte surpriz edhe shumë mirë më kanar. Sezer, më tregoj se kur vendose me ardhë dhe me jetu edhe me punu në Shqipëri, a ka qenë mendimi jot a fat gjatë, me jetu ka që vite e aq më tepër me u vendosë për gjithmonë në Shqipëri? Tëne, edhe unë kur ka marrë këtu isha 20 vjeqë, edhe si gjithë moshetarët e mija, që ishen 20 vjeqë, gjithë donëm të iknim nga atu ku jetojnë. Edhe mua fatin më dole Shqipëria. Nuk me ndohet se do jetoj shumë gjatë këtu, edhe me beson nuk e kam jetuar, vetëm 7 muaj kam net në Shqipëri, edhe ika në Turqi prapë, sepse nuk mësova, gjithmonë kam qenë më familje, më shoshni, edhe këtu kam nejtë vetëm, edhe duke qenë se isha vetëm, i thash nuk mund të bëj, edhe i ka prap në Turqi. Pasi i ka në Turqi, prap me ndova, se zeri thash e kishe më mirë Shqipërin, më mirë të këtë esh. Pas ta erda për seri, edhe erda më një qëlim të forë që i thash do rej këtu, do punoj këtu dhe do jetoj këtu. Ta është të regona, a të mbajti puna ka që gjatë, apo të mbajti gruaja në këtë rrasë, sepse ta është ti e martu me një shqiptare, keni një familje? Të thëmë drejtëm, në shumë se puna më mbajti gruaja. Gruaja më ka mbajti më shumë, sepse puna, okej, edhe gjenë edhe në Turqi, edhe në Gjermani, gjenë edhe në Sfiqe, po grua nuk e gjenë do të njëjtën. Po, Sezer, ajo po besoj gjitha ta cilë janë duke në ndjek e kanë këtuarë kureshtin se gjuën Shqipe po e fletë gogja mirë. Edhe e ke ditë para se morë në Shqipëri, e mësove mas e erdhe në Shqipëri? Jo se, asë nuk e dhja Shqipën, asë për Shqiptarët. Edhe për Shqiptarët si është e dhja që jam Arnavut. Oke, Kosovën e kam dëgjuar më shumë në Turqi, Kosovën e dim më shumë se Shqipërin. Sëpse edhe firma që japim në Turqi shumë pjesë e gjirojnë edhe në Kosovë. Por se për Shqipërin nuk e kisha i den. A është e vështirë me mësu gjuën? Jo, për mua nuk ka qenë. Gjithan kohën për gjuën Shqipe?
nuk ka qenë shumë vështirë për mua, sepse ne në parukjere dhe për shërbejmë, duke qenë se për ditë kam nejtë në punë edhe duke takuar vetëm shqiptarët, e mësova gogja mirë, edhe mosha normal që është rëndësishme, isha 20 vjeç, dozdom e kapa shpejt. Cezar, sot muavit se pedim është 14 shkurtit, dita e të dashuruarve, a mund të shpëna të regu pak historinë tënde me Gertën?